nderuar spektator, nderuar telespektator, me mbrëma ja kur rishjemi sërish në emisionin tim në debat, në pazar. Jemi sot në emisionin tim, të 400-620. Tani, në këtë sot, si pas statistikave dhe sondajëve të bëra, do me në aje përleshi kërëson në këtë garë me 13% më shumë nga në tjerë. Dhe pa mërko sot në debat do kemi me njerë si rivale kërësore në shoqen, në zonjen, aje përleshi! Falinejt! Edhe një javë në ndanë nga fitoria e madhe! Do fitoni ju i dashur popull! Se unë e shkreta që kam për të shkreta. Do t'a heqesh. Mi e gojë ti si qëmë të falë me ti. Po dërtoj e emisionin unë. Ha pra, që ashto? Unë do punoj natë e ditë! Ditë e natë! Për ju, motra vëzezër! Edhe flinë një, më së punoj ka shumë. Do të flinë shpak. A ka mund që mi dhe lagojen dhe mos më shaj labithen? Unë bëtyo atje... Falimnej! Unë do të punoj për të bati rallën matë mirën botë! Se unë nuk pëntoj kotë, unë shatham e baj realitet. E bon, atëre... Falimnejt! Në qatë kokën, aja... Falimnejt! Që ke përtëm premtimet e fundit, tani... Uroj që të zini mend dërë në fund të emisionit. Mos të kruani dërë në fund, po. Atëra, unë premtoj! Se keni për të pas 24 orë ujë! Në javë! Ha? Në javë! Për javë! Falimnejt! Falimnejt! Gramos! Gramos! Në nasiluj! Nasiluj! Qa u i thume i mjoran? Pepsi, Gramos! Pepsi! Falimnejt, Gramos! Pepsi pra! Shioni një Pepsi me mishtuj e në friskohuni! Qa shishe kjo? Po, kjo është... Një gjokë të t'i dashur m'alkoll. Kjo është paketimi 1.25 litra që është për mu. Të freskore për mu, shumë më tepër... Moment për të përjetuar ju. Po, falimnejt, vazhdo. Po, vetëm për vetën të ndërmore në Pepsi. Ajë se i trashti e mërë mankolla, i shkreci ti. Mini zho mua, zdo moment më shumë për ne, ashtë paketimi qëtër 1.75 litra. E ne 2.25 litra, ashtë zdo moment për të gjithë ne. A, e kuptova, po Pepsi, në Pepsi, Pepsi. Pepsi, pra! Po. Zoti Mankoll! Ja. Hajde, t'lutem, për të gjithë ne. Jepi pra Pepsi njerëzve, Gramoza, ke trunë kria jo? He, shashtu! Në regu, po. Zoti Mankoll, këto janë paketime unike si ofrën vetëm Pepsi, që ka në çdo paketim ka 0.25 litra ma shumë, por me të njajtin shmim, Mankoll. Êshtë unike dhe veçantë për Shqipërinë. Për unike dhe veçantë, pra! Pepsi! Jetoj zdo moment. Bukur, bravo, falimderit. Jam shumë e madhe, a përta? Ma e mua, falimderit. Atere, shumë bukur. Atere, vazhdojmë me... Unë do të dërtoj vjetë për shend rrugash. Shumë bukur. Për të gjithë kënë. Do të ndërtoj ambjete për shend rrugash të kërë shytetit. Po, në për ty, më supa mirak. Jo, më supa mirak. Po, në këto premtime, do t'i mbani, do t'i realizoni më para se t'bëni në kryetare, apo më pasit t'bëni në kryetare bashkje, do t'i realizoni. A se e zeshtë të kërë, Mankoll? Po të gjithë bëjnë për ti e a fusin por dhe shkot në përpërmtime, mor. Ajdi si t'ja bati, se e gruja si i tha burrit. A burr, dhe si t'u mba ma pësqeshe, tha? Dishin t'martum. Para se mu martu, tha, m'ke pas ba shumë pësqeshe. Ta sh 5 vjetë martes, m'ke s'ke ba zi pësqesh. I tha burri, tha,
O gru i tha, a kënë gju nej hera, si nej peshkatar t'i fuse ushim peshkut, mas i ka kap në grep? E fort, e fort, e fort, e fort kjo! E fort, e fort, e fort! Jam shumë e mali, jam shumë, atë plastika se mali si jam! Falim nej! E fort, e fort, kjo! E fort, e fort! Shumë e fort, ta! Majna i shënim për të që thamon! Se, dhëtë me majnë shënim për që fullim, pëse si u bëj zhjut në rëdnoka? Ha, si u bo? Në të dhjone ty. Po nërmën për mbatë të shënim, shdo fjallë që i thosha unë në letër, ashtë ba profesor infermjera i. Profesor doktor i thonë. Që shtu pra, ha, historia. Se kemi momentin... Next, vazhdo. Baj shik freska, grama ose lutim si kem shumë vap, më bëj një shik freskat. Atëre, do vazhdojmë dhe e përball, të sjellim një kandidat tjetër për bashkinë e Tiranës. Sjellim. Vazhdo. Po. Atëre, kam kënaqësinë të ftojmë këtu kandidatin për bashkinë e Tiranës, zotin Gjergj Bojaxhi. Bojaxhi. Mirëserde. Mirëserde. E, po, se në shatë vizën! Po! Po, se në shatë vizën! Në shkullete! Në shmejnë! Bëllë mërë! Shoni, udo, që ato? Atere... Pëjti herë ata gjej kush është? Po të thash pra gjej po jarëgji u është kush është? Zëtëria, keni shitur fish? A di më shit fish të? Jo, unë di vetëm t'i ha. A ke punu në i herë, a kamërjerë? Në thënë drejtën para fushatë, nuk e mbaja mëndë, po kur filloj fushata, jam kujtu që kam bërë shumë punë. Shumë mirë. Po që të tonë fushatë që tonë, dilin njësa, ha? Kam punu kamarjere, pasticjere, guzhënjere, miratore, kamioniste, fadromiste, ushtarë, me fejli zëti. Komandantë, biles kam qëtë dhe generalë. Shkëllë kjoja. Ha, që të lu. Gjëjboj adjo, onë të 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 rojë. Onë të tri dashur, atë më shtetë kush ty, atë më shtetë për dhe, për se, lese i, atë më shtetë kush, ha fol, ha. Më më shtetë vetëm Tirana, NATO-ja, BE-ja, OKB-ja, FMN-ja, SHBA-ja, EFTA dhe TEFTA. Në është këllqyre. Gjalli mirë, a, janë shumë pëzdisëm i ta, a? A, këna, e, o, e të një, e mirë, zoti Gjergji Bojaxhi, nuk e ju falenderuaj që vini në emisionin tim debat në pazar. Plos pika si në shurdove, ha? Atere, ju keni një mbjemër shumë interesant, Bojaxhi. Atere, sa boj do Tirana dhe qëfar boj do Tirana, që të ndryshoj? Po, PS-ja, PD-ja dhe LSI-ja ne e kanë bërë gjdo gjëtë zezë. Pra ndaj ju duhet të heqim një vit kuqe, dhe po nuk u ahoqim vizë në kuqe, do në nëzirë dhe më shumë. Po të ashini teatrin që po bëjnë në këtë fushat, kanë hargju miliona për të nga bërë këtë teatr, dhe janë parate biznesmenve të cilët do të kthejnë 100 fish, me le ndërtimi dhe tendera, ndërsa ne si popull do marim o pingën. Mi po, a pinga. E shif një ajen, të gjithë robat i ka dhurat nga biznesmenet. Ha të biznesmen. O shë të gjithë, më fal, më fal. Më falni, që faj kam në shkreta si jam sharmante. Qa je? Jam sharmante. Je sharmante. E më dojnë mu në aje si qito tesha që kënë ty, që fajka? Qa të thonë? Qito tesha që kënë ty, që fajka unë se jam bukuroshe? Se fajka, mu mi falin se më ka falë zoti! Mirë, në regu, aje ke po pjosim këtë tjetëri tani, njëre tani të lutëm shumë. Jo, jo, shabër ditë bërë. Po përsho, të lutëm, po përsho! Përsho! Plesh se t'ka pa më grushta, më rëvesh, hesa ty fol me edukatin a shmene. Palasha. E, po pusho, po të adeshi trafi. Po se s'kena dalë të për drejtësi. Zoti Bojaxhiu, kush është qëllimi i juaj në këtë fushat? Të heqim qafe politikanët e krimbur në parat vjedhura. Politikanët tanë janë bërë si Kabila, Made in Africa. Në Europë nuk shkohet me këta politikanë afrikanë. Biles të më falim vëndet afrikane, se e di se disa për e tyre kam politikanë më të pasër se këta tanët. Pra ndaj, mos votoni ajen, ku natën e sajë dhe klientët e sajë. Aja! Më fali! Por,
shumë. Shafaj ka mund se jena të tanë me rëpë shpijet së qutë. Shafaj ka mund. Ha, mirë. Ha, pra. Në rega, atëre, zoti Bojargjiu, qëfar i kërkon votuesve të kryqytetit, para qytetarve në saj? I kërkoj qytetarve që së bashku të bëjmë të pamundërën, të votojmë ndryshe. Vota për politikanët e korruptuar është vot e humbur kotë, është vot kundër vetes. Qytetarët e Tiranës bëni të pabërën, votoni ndryshe, votoni numrin 1. Zezi, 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 padashje. Në rregull. Atëre ju do kërkoni për të votuar. Voto Nishin, numrin 1. Ai për Leshin. Më fal, po Nishi është Bojagjiu. Leshi me gojen. Zamadani via via, sfiton Kosova, atëre jo velia. Ja. Kamë, kamë. Pa prit me le popullin të knaqen, prit, prit. Edha ka bere burr. Zama dani mu ke sheshi, ka për të fitu, a je për leshi. Bravo. Ha! Bravo. Atere, unë të shumit, batin e deklarit të mbiru. Kush është në fjallia e fundit për publikun? Unë besoj e thash fjallin time, votoni ndryshe, votoni numër 1. Faleminderit. Ishte Gjergji Bojargjiu. Faleminderit. Faleminderit. Mund të mund të mend për publikun. Mund të lesh, mund të lesh. Mund të lesh, bravo. Në rregull. Në rregull. Që si këndri? Lego ti, pëse me legun? Ne do të festojmë me Pepsi! Në regu, da, tere, natë e mirë, mirë bashkë! Pepsi, gjemë!